Kuptoni ju, sot jam me shokun tim që është me origjinë kosovare. Kështu që jemi dy çuna nga Kosova këtu, mes Tiranës, që po prokujtojmë festën e pavarësisë. Normalisht po urojmë njëri tjetrin, por kjo nuk mjafton sepse duhet na urojnë të tjerë, po çrëndsi ka. Ajo gjëja që më bëri më shumë përshtypje sot në Tiranë është se si ka mundësi që këtu në Shqipëri pavarësia e Kosovës nuk bëhet ditë pushimi. Këtu qa lloj festa që festohen nga dita e verës, e më the thash, dhe nuk bëhet ditë pushimi pavarësia e Kosovës. Nuk e di çfarë mendimi keni ju për këtë temë, por besoj që vitin tjetër Shqipëria do ta bëjë ditë pushimi këtë ditë sepse është një ditë që Kosova një herë në vit e feston dhe ka 18 vite që e bën total. Kështu që gëzuar Kosovës, gëzuar gjithë miqve që kemi atje, Zoti ju ruaj gjithë dhe sa më shumë punë dhe lek. Politika punë e madhe, ka të punë e vet, ne do vazhdojmë, do punojmë me njëri tjetrin, ju presim në verë për plazh, siç na pritet tani ndihmë për këto festat e vitit të ri. Shihemi prapë nesër.